Për një prit nuk është aspakt I lehtë të marrë vesh se fëmia e tij është me një problem. Fëmia im është diagnostikuar me autizëm fëminor që është në moshën 2 vjeç e gjysmë. Ai nuk futet në ambiente me njerëz, në supermarketë, në dyqane, në grupe me fëmijë, në shkolla, vetëm qante, I gjuante murit me kokë. Çdo lodër që ai loste, kthente për mbysën, kishte që vetëm ta rrotullonte. Ri është me autizëm. Truri I saj është ndryshe nga truri jam. Kjo më bëri të reflektoj. Micheli është ndryshe, por nuk është asgjë e pamundur. Dhe kam çuar të vogël në kopësht dhe është keq trajtuar, ishte e pataksur, çante. E çoj dhe në një kopësht tjetër, tentova për së dyti, edhe ati e... Që ditën e parë më tha mua, ja, hajde mere se ky fëmi tha, nuk dëgjon, më tha mua, ik bëj një vizitë për veshët se nuk dëgjon. E kam marrë përsi për prapë edhe këtë barën e shkollës vet, kam punuar vet edhe për pjesën e shkollës që sponohte mësuesja dot. Terapi në privat nuk I bënim se s'kishim mundësi, qendra këtu afër nuk kishim. Me rritja e fëmijëve është një sfidë për gjithë prindrit, por rritja e fëmijëve me aftësi të kufizuar është një sfidë akoma më e madhe. Është shumë vështirë që një familje ta përballojë e vetme pa pasur të gjithë ndihmën e institucioneve, komunitetit. Save the Children ka shumë vite që punon për të mbështetur fëmijët me aftësi të kufizuar. Bëm një studim të situatës për të parë se cila çfarë shërbime është I ofroheshin fëmijëve me aftësi të kufizuar, si ishte shpërndarja e shërbimeve dhe çfarë cilësie ishin këto shërbime. Studimi tregoi që qendrat publike, qoftë ato rezidenciale apo ditore, në fakt përdoren nën kapacitetin e tyre. Dhe ndoshta kjo ka të bëjë me kualifikimin e personelit aty, me kushtet që ato qendra ofrojnë. 1 në 10 fëmijë përballet me sfidat e aftësisë së kufizuar. Por ajo që e bën shumë emergjente një ndërhyrje në fushën e aftësisë së kufizuar është fakti I situatës së shërbimeve që këta fëmijë dhe familjet e tyre kanë mundësi të aksesojnë që ndryshon shumë nga vende të tjera të ngjashme në të njëjtën situatë me Shqipërinë. Qendra në fakt ka ardhur në një moment që ne e kishim shumë të domosdoshëm dhe e ndjenim veten deficitar ndaj personave me aftësi të kufizuar. Ne vendosëm që të bënim hapjen e këtyre qendrave, ndihmonim si me investimin për të sjellë këto ambiente në kushte optimale për të ofruar shërbimin. Kryetarët e bashkisë ishin të gatshëm që të bonin pjesën e tyre dhe ta vunë hapësirat në cilat duhet të ofrojnë të shërbime dhe ka rënë dakord që gjatë jetës së projektit ata do marrin edhe kosto për sipër si dhe kanë marrë detyrimin që mbas mbylljes së projektit ata duhet të jenë administrusit dhe financusit e këtyre qendrave. Si dhe përgatitjen e stafit dhe krijimin e strukturave përkase për të ofruar shërbime. Andaj jemi partnerizuar me një partner lokal, ndihmoni jetën. Janë këta partner të cilët e bëjnë trajnimin, duke ofruar mbështetje stafit të këtyre qendrave që të ofrojnë shërbime të standardeve të larta. Qendra ishte shumë e kërkuar nga prindrit dhe kjo u vure që në fillim të hapjes së qendrës nga kërkesat shumë të larta. Kjo është e vetmja qendër ditore në Durrës që ofron shërbime falas për fëmijët me aftësi të kufizuar. Shërbimet që ofrohen në qendër kanë të bëjnë me terapinë psikologjike, me terapi të folurit, terapi okupacionale dhe terapi zhvillimi. Përveç punës që bëhet me fëmijët në qendër, ne gjithashtu kemi në fokus edhe të gjithë familjen. Ne kemi prindër shumë aktiv, të cilët marrin pjesë në takime ku flitet për problemet e fëmijëve të tyre, për të drejtat e personave të fëmijëve me aftësi të kufizuar. Këto qendra janë padyshim një ndihmë shumë e madhe për prindin, po edhe për trajnim për prindrit, sepse në fundit jo çdo gjë e din në lidhje me këtë probleme. Stafi është shumë I përkushtuar, është shumë mirë kuptues. Tu shërbimi ofrohet falas. Dhe është edhe këtu brenda qytetit, është afër që na kursen kohë, shpenzime. Ktu ai kënaqet.
gëzohet jashtë masë, los, sidomos me këtë dhomën këtu i ka shumë qef, argëtohet shumë dhe punon, reagon shumë mirë. Është i gëzuar sa kur vje unë e marë, që më baron ora i nuk do të dalin. Misheli, vjen me shumë knajsi. Po i the dëvim të qendra biljes edhe për shkollën, thot, ka mundësi ta bëjmë shkollën atje, nuk do të vej shkollën, dhe thot, po si kur ti bëjmë si me ta bëjmë shkollën atje. Projekti është 3 vjeçar dhe në bashkëpunim me pushtetin lokal, të vazhdojmë të shikojmë se çfarë mund të bëhet më tutje për të adresuar dhe për të rritur kapacitetin e përfituesve. Kemi gjithë përgjegjësinë për të vazhduar këto shërbime. Në vitet në vijim mbas 2018-s, nga bashkia Durres, është përgjegjësi e plotë jona. Ai është fëmija ime, megjithatë integrimi i tij në shoqëri është në favor të gjithë shoqërisë.